Këtë të dil të krishterët ortodoks kujtoj netrit e sinodit të par ekumenik, që umblod nga perandori Konstantin I Madh, I cili ishte më origjin nga Iliria. Në Nikea të Azis së vogël, në vitin 325, në të morën pjesë 318 etër të shenjtë të kishës. Sinodi umblod për të luftuar mendimet e gabuara heretike të Ariosit, një priv në Aleksandri të Egjiptit. A I kishtë nëzirë disa mësime që ishin në kundërshtim me mësimet e ungjilit dhe traditës e shenjtë të kishës, duke shkaktuar përçarje në unitetin e kishës e Krishtit në lidhje me Zotin Krisht, personin e dytë të trinisë e shenjtë. Etërit e shenjtë që morën pjesë në këtë sinod, të drejtuar dhe frumzuar nga shpirti I shenjtë, duke patur të njëjtën frymë, mendim dhe besim, hartuan simbolin e besimit dhe shpjeguan dogmën e trinisë së shenjtë, që është një e njëqënshme dhe e pandar. Krishti është biri Perëndis dhe shpëtimtari I botës. Në personin e tij gjendet natyra njerëzore dhe hyjnore. Perikopeja e ungjillit që lexohet në kishë porosit besimtarët që këtë të vërtetë të madhe tuaj transmetojnë edhe të tjerëve. Është përgjegjësia e krishterëve që pishtarin e ndezur të besimit që buron nga Zoti I ngjallur dhe që u trashëgua brez pas brezi për 2000 vjet nga apostujt dhe etërit e shenjtë të kishës, të mund tuaj transmetojnë brezave të ardhshëm.